Replikë. Unë nuk flas vetëm anglisht, flas edhe gjuhë të tjera të huaja, por më mirë se shqipen nuk flas asnjë gjuhë. Edhe flas shqip, flas troç, kam folur gjithmonë si duhet për Shqipërinë dhe me Shqipërinë dhe është e vërtetë që ajo detyrë është nder i madh, por çdo detyrë këtu në Kuvendin e Shqipërisë është po ashtu nder i madh. Kështu që jam e qartë, jam e qetë, e vetmja gjë për të cilën më vjen keq është që largimin e paralajmëroi Sali Berisha në sallën e Kuvendit dhe jo ndonjë tjetër. Vetëm për këtë jam e habitur që i doli fjala, për asgjë tjetër. Zonja Tabaku. Okej. Atëherë, zoti Sali Berisha ka fjalën. Eliza, je viktima më e parëndësishme e lubisë dhe më e merituara. Në një kohë kur sytë e shqiptarëve drejtoheshin drejt asaj sikur të ishte korbe e zezë, në fakt aty afër është, ti na vije si nuse këtu, e veshur me të bardha, me të gjitha aksesoret, po pse çfarë kujton ti se bar hante lubia? Ha, ndaj dhe s'e ke nga Sali Berisha, jo, e ke nga vetja jote, se jo, jo që s'e mbroje, po përkundrazi, gëzoheshe se tani do bëheshe ti zëvendëskryeministre. Nuk ta priste mendja se ishte kjo tjetra, kloni i lubisë. Ja ku e ke klonin. E ti ke probleme të mëdha në shkenca. Kjo është kloni, ndaj dhe nuk e ke nga Sali Berisha atë. Se për Sali Berishën, Edi Rama të lartësonte një lloj si këte, si e lartësoi këte klonin e lubisë, po e ke nga vetja jote, se more përpjetë ti tani, iku lubia, the ja, edhe të gjithë këta shifni, ja, unë do jem lubia juaj, u thoshte kjo. Edhe këta të dhanë atë që meritove.